Të nderuar teleshikues, në këtë fund vit kalendarik të cilin opozita e mbaroi me protesta, ne jemi zhvendosur në sërinë e LSI-s, aty ku edhe kjo parti si pjesë e opozitës ka planet e saj për janarin. Unë jam me kryetarin e grupit parlamentar të kësaj partie, Petrit Vasilin. Zoti Vasili, faleminderit që pranuat ishte në raport TV. Është kënaqësi. Sikundër se thash, e mbyllët me një protestë dhe paralajmëruat të tjera protesta për janarin. Cilat janë planet e LSI-s si pjesë e opozitës dhe marrëdhënia e saj me parlamentin për janarin dhe vitin 2018? Pa asnjë diskutim do jetë e njëjta marrëdhënie intensive e stigmatizimit edhe e demaskimit pa pushim dhe pa u lodhur të një situatë e cila është shumë e rëndë në pikpamje të qeverisë së vendit, por është akoma më e rëndë në pikpamje të kushtetutshmërisë së vendit. Pa asnjë diskutim vendi ka dalë nga shinat e kushtetutës. Rasti më i fundit me kryeprokurorin ishte kulmi i kësaj antikushtetutshmërie. Praktikisht të gjithë shqiptarët kuptuan që gjithë ajo çfarë bën për reformën e drejtësi ishte përse takon majorancës, pasi ne u investuam me shumë sinqeritet dhe me bindje që kjo do të ishte një ndryshim pozitiv, rrinjësor për drejtësinë. Ishte farsë, pasi praktikisht ju pati në zgjodhje një prokuror, jo thjesht në thyrjet e kushtetutës, por asnjë shqiptar nuk mund të besojë më në shtetin ligjor, pasi ka dy shtete për shqiptarët. Një shtet i cili e thyen kushtetutën pa problem sepse i duhet që të kap drejtësinë, të kap prokurorinë për qëllimet e veta, që është shteti i majorancës dhe i kryeministrit. Dhe pastaj janë të rrethë shqiptarët e tjerë që mbeten, ju, unë, të tërë tjerët, për cilët ka një ligj i cili mund të veprojë në mënyrë të rrepë, në mënyrë shumë të selektive. Pra në këtë pikpamje kështu duhet kuptuar dhe gjithë intensiteti jashtëzakonshëm i ynit lidhur me çështjen jo thjesht prokurorit, po shëmbulli i prokurorit si një provë e thyerjes së çdo ligji dhe praktikisht kur shqiptarët ndodhen rikthehen përsëri në kohët e para viteve 90, ku ishte një drejtësi selektive për ata që qeverisnin dhe një drejtësi shumë të rrepë që internonte i dëbonte për ata të tjerët që ishin atje. Sot nuk ka internim dëbime, ka largime nga puna, vetes, të familjarve, të njohurve, të kushërive, miqve, shokëve tuaj. Pra kemi luftë klasash në një formë tre. Kur e thoni këtë, çfarë keni parashikuar për janar? Bojkot, protesta, marrëdhënie kushtëzuar me parlamentin? Ka të gjitha llojet, sipas gjykimeve që do t'i bëjmë situatës politike, nuk ka pse të sot të parajgjykojmë instrumenti i përkatës. Kredua e palëvizshme është qëndrim shumë i fortë, i rrept, i papajtueshëm, jo për të mirë të opozitës, po për të mirë të vendit. Një vend i cili ka del krejtësisht nga hullit e ligjit, apo që merret me farsë. Sot kam para pak minuta se takoheshim bashkë, shkruaj një status, se më bëri shumë përshtypje, pasi pash për një aktivitet për punë strategjisë policisë në Elbasan, dhe pash ministrin e Brendshëm që shoqëroi nga ministri i Energjetikës dhe nga ministri i Mjedisit për punët e policimit komunitet. Tani që ta shikoja me dy zëvendësministrë, me dy a tre kujtim se janë zëvendësministra të Brendshëm në krah drejtorin e përgjithshëm policisë. Ai që është ato a ku diun se çfarë, apo ministrin dhe mbrojtjes, mase për të kombinuar, raqorduar punët. Po ta shikoja, do të ishte një provë shumë periferike, besoj dhe si përfaqësore, e një shteti i cili është një shtet butafori, shtet komedian, edhe që është po atë shtet që demonstron kryeministri atë që bën batutat në kuvend, si një halabak i vërtet, po ky shtet demonstron të gjitha. Dhe ne preokupacioni ynë është pikërisht për të prur shtetin në shinat, përkatëse. Pastaj se cila është majoranca që drejton vendin, kjo nuk është çështja më e rëndësishme, por është në çdo rast kemi një shtet ligjor që funksionon në mënyrë drejt për qytetarët. Ndërkohë që në përfundim të seancës të tensionuar të SH-s së shkuar, lideri i Partisë Demokratike, lideri historik Sali Berisha tha një propozim për djegjen e mandateve si masë regresive ose masë ashpërsuese të reagimit opozitar. A mbështet LSI këtë ide, është kjo një zgjidhje? Tani nuk kam mund të kthej një përgjigje tjetër absolutisht, do të mbetej vetëm të citoja atë ditë ran pik për pik kryetarin e LSI-s Zoti Maria Kremalli, shpreh shumë qartë. Edhe në mënyrë shumë shteruese, se pasi vërtet jo thjesht dhe vetëm që ata mandate nuk janë mandate që ne ka dhënë me kjo majorancë, po tish për tas do kish asnjë opozitar, se kjo këtë mentalitet ka. Të gjitha votat gjithë pushtetin sovjetëve, si në kohën e revolucionit e torit, janë sovjetikët e ri të kohëve të reja në Shqipëri, si kushtë anakronik, pasi të adhe sovjetikë shkoha i ka fshirë, i ka nëzjerë te, edhe këta kështu di nëzjerë,
Por asi konkret, problemi është i tillë, jo thjesht dhe vetëm për këtë arsye, për mënyrën e fitimit të mandateve, sakrificës madhe, fitimin e tyre mandateve duke përplasur me trafikantë, me kriminal në fushatën e 2017. Siç u provoi gjithsesi tashmë ju e keni parë, ose Beo Dire ka konfirmuar, përgjimet dalin që ministrat, një ish ministre e tjerë, po të tërta këtë punë kanë bërë, kanë harxhuar miliona, sa i tronditën edhe kursin e euros, për veç këtyre arsyeve, pra mënyrën se si është fituar kjo votë dhe këto mandate, parlamenti është patjetër një domen shumë i madh i luftës politike, dhe lënia domenit e këtij domeni, e kësaj fushë të lirë në duart e një majorance manipulative pa fund, nuk besoj se është zgjidhja e duhur për këtë situatë. Kështu që mendoj që jemi në parlament, duhet të jemi në parlament dhe parlamenti duhet të jetë një kuptimin e mirë të fjalës, një linje pak apërcyeshme për paligjshmërinë dhe për shkeljen e kushtetutës. Po në atë seancë të fundit parlamentare, publiku u njoh me një video ku shfaqet një reagim i pazakontë të zonjës Kryemadhi. A është lësi dhe jeni ju krenar për ato pamje? Pa diskutim që po. Dhe mendoj që duhet jeni ju të gjithë shumë të shqetësuar, thellësisht të prekupuar, që çizmi e pushtetit, ju rritë e qafa, ju keni një shtet i cili nuk ju mbron asë nga spekulimet e tatimorëve juve si biznes, asë njëri s'kujdeset se si pagueni ju që nga i pari dhe i të ki fundit, është një shtetit që dënon rëpsisht për 20.000 lek vjetra energi elektrike e futë në burg, ndërkoj që një ish ministrë vjenë vërdalë për Shqipëri, edhe bëjnë blokat atë gjithë për të mos ju hequr e mëritetit, për të mos ju arrestuar, pra e ka një qizme shumë të rëndë për shtetit, e cina që ndronë qaftë të tërve, në mënyrë më çuditshme dhe më paradoksale, mendoj të 25 vjetë më pas, Shqipëria do të ishte më hapur, më demokratike, e qeveri do të ishin më mëdje hapura, më reflektive. Sot kemi një qeveri që është shumë largë, është shumë largë edhe qeverisë Adil Çaçani që po jep të shpirt në fund viteve 91, cila u detyrua të pranonte edhe pluralizmin e tjera gjëra, kjo është më prapas se ta. Kjo nuk bashkëton dot me pluralizmin. Dhe ky veprim ishte absolutisht një veprim simbolik, i cili është ajo që mendoj shumë shqiptar. Shumë shqiptar po të kishin mundësi, do ishin atje, nuk do kishin hedhur, do kishin hedhur gjëra shumë më të rënda dhe më të mëdha, po do kishin hedhur dhe shumë nga ngjarjet edhe nga jeta e tyre, nga përditshmëria se si përballen, se si sekuestrohet një makinë për hiç mos gjë. Një njeri i cili më nxjerr bukurin e sekuestron një makinën për një shkelje rrugore banale dhe për një mijë banalitete të tilla, shteti tërgohet shumë i egër. Ndërkohë që kemi një shtet i cili për veten e tij është abuziv, një shtet i pacip, një shtet që arrin të ketë kurajën votoj edhe kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës, mendoni më kundër qytetarëve shqiptarë. Ju e keni parasysh. Besoj mund të shtelloni edhe në pyetje tuaj për qendrimin e fundit në OKB dhe ju e kuptoni. Me që jemi këtu, sa e rrezikshëm është sipas jus ky votim dhe sa a duhet domosdoshmërisht të kishte një koordinim me presidentin të paktën ose me komisionin e jashtëm për këtë çështje? E kam thënë dhe do ta them përsëri. Raporti ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është një raport servil. Se kam parë plot idiotër që trajtojnë, po që është këj raport, pse po flasim ne, do më sikur një pjesë politikës është servile, nuk është servile. Është shumë e thjeshtë. Këj vënd, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, absolutisht lokomotiva e zhvillimit botëror, edhe politik, edhe ekonomik, edhe shkencor dhe qëfar të doni. Pa Amerikën, bota nuk do ishte kjo që është. Në raport me këtë vënd i shumë të vogël Shqipërisë, është një Shqipëri shumë e vogël. Duhet pranojmë, duhet jemi kaq modest, më në fund mos trajtohemi si shqiptarë më dhe, po të jemi një vend i vogël. Ka treguar një zemërgjërsi dhe një mbështetje të pabesueshme. Nuk e di po të kishte qenë dikush nga këta shqiptarë, kishte qenë të drejtonte Amerikën, a do tregoje kaq interesuar për Shqipërinë. Dhe momentet kyçe të historisonin janë shënuar falë se mbështetje të pafund. Dhe kjo e ka bërë Amerikën një aliat strategjik për Shqipërinë, një privilegje në favor që ne e kemi Amerikën në mbështetjen tonë, edhe raportet tjera me partnerët të tjerë shumë më të fuqishëm se sa ne, ku duke pasur Amerikën, ne nuk të rajtë diskriminohemi, po mbrojemi dhe nga shumë nga padrejtësi që politika botërore mund të afrojë. Tani, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kishin këtë votim në vlerësimin e tyre politikë, që është një vlerësim kompleks i tyre, që është sigurisht që mediokriteti i politikës shqiptare nuk mund ta kuptojë dhe nuk mund ta di. Dhe kërkon një mbështetje të tillë. Kur ne i mungojmë një mbështetje të tillë, kërkon që Amerika ndeshej për kufit tan, për këtë kufi ku lëvizim ne dashurë sjona edhe të tjerë. Dhe ishim një Shqipëri e vogël, shumë e parancishme, më numerikisht akoma më e vogël se kaq. Dhe u tregua kaq një vend kaq zemërmadh me ne.
e çto bënim ne në këtë rast? Po ç'njohje kishim ne për probleme, që kishim njohje kaq të madhe, kjo ministri ajo është e famshme, e jashtme. Po i kishte këto njohje kaq të mëdha. Po më qenë se bëj fjalë për një vendim të tillë, pse nuk e bash ndau me klasën politike? Pse nuk e bash ndau? Ta bëni një temë diskutim komisionit jashtëm ku vendin e Shqipërisë. Konsultoj me kryetarët e partive politike, ose ndonë përpara një votimi të tillë, i cili votim ndarës, për cilin ka një qëndrim shumë të prerë nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që i duhet një mbështetje të tillë, etj etj. Por ju thatë, patjetër edhe me institucionin e presidentit, gjitha institucionet, ore gjithë ish presidentët mundi të cilët kanë dhënë kanë marrë. Ore një bashkëbisedim me shoqatën po doni Atlantikut Verior që kemi këtu, kemi një mirë një shoqatë që japin e marrin me Amerikën. Të ishte një vendim kolektiv. Por në të gjitha rastet ky vendim nuk duhet dhe nuk mund të ishte kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kjo është gjithë çështje prerë. Por kjo është konsekuencë një kryeministri i politikës shqiptare e cila nuk shikon më nga perëndimi, po shikon kudo ku ndodhen parat pista që i bëjnë këtë qeveri dhe atë kryeministër të pasur. Po është duhur gjatë gjithë kohës sikur kryeministri Rama ka patur gjithmonë për krajin ambasadorit amerikan Donald Flu. Në këtë rast duket që nuk shkon për shkak interesit amerikan. A mund të ketë pasojë është pyetja ime? Unë nuk i referohem as kryeministrit dhe as përfaqësimit diplomatik këtu në Tiranë. Më ndjeni për këtë gjë. Pasi presidenti Trump ka një vokacion të jashtëzakonshëm shumë i qartë. Ky është një votim që është një votim që ka lidhje me qëndrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës. Apo jo. Më prapa që pati një qëndrim shumë të qartë ku 282 milion dollar Kombe Bashkuar i shkurtuar nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pra, vizioni i Trumpit dhe politikës amerikane një politikë e re në raport me OKB-n, një raport i ri me politik me rendin botëror dhe me çështjet mbetura pezull. Pra, Amerika nuk do të bashkëtojë me çështjet mbetura, pezull. Pasi këtu të gjithë më nuk më keq kuptoni. Idiotët e Shqipërisë trajtuan këtë çështje si vendim të presidentit Trump. Vendimi i presidentit Trump ishte një vendim mbi një rezolutë bipartizane të Kongresit Amerikan, pra një votuar në masën 90% për vendimin që ata paraqitën OKB, për çështjen e Jeruzalemit, apo si ishte kështu. Pra, çfarë bëri presidenti Trump? Vuri në vend vullnetin e Kongresit Amerikan, që është vullneti i gjithë popullit amerikan. Dhe ne trajtuam, jemi me Trumpin, si jemi me Trumpin, muhabetet, do me të bëjnë diokratetet e Shqipërisë, sepse ka gale të madhe Trumpi se janë kjo politike vojë shqiptare është apo sëshme të. Ambasada amerikane, më falim lejo të perifrasoj. Në pjesën së parë të saj, unë merë me politikë, dhe sigurisht ambasada nuk është e detyruar të flasim me gjuhën e drujt që jam mësuar të flasim këtu në Shqipëri. Rikonfirmon të pik për pik qëndrimin amerikan për Jeruzalemi. Pra konfirmon qëndrimin e Shtetit Bashkuar të Amerikës lidhur me Jeruzalemin, zgjidhjen që janë dhënë, sepse kjo zgjidhje i ndihmonte paqes. Thoshte kështu. Pra nuk është hequr, nuk u tërhoq asnjë gram brapa, nuk tha ambasadë amerikane në Tiranë që ky vendim votimi i Shqipërisë shumë mirë, sepse ai vendimi për Jeruzalemin jo, atë që Amerika zyrtare kërkoi në OKB dhe që presidenti Trump ka vendosur, atë i konfirmoi ambasadë. Tani është shumë e qartë për këtë do. Kush ka qenë pro këtij vendimit të Amerikës ka qenë mbështetës Amerikës, kuq ka qenë kundër, ka qenë kundër Amerikës. Më thjesht se ka s'ka ku të vëmë. Pra ambasada nuk u tërhoq asnjë milimetër mbrapa nga ai qëndrim që Shteti Bashkuar të Amerikës dhe administrata Trump kishte marrë për këtë çështje. Më lejoni të ndryshoj temë. Në ditën e Krishtlindjes presidenti Meta i bëri një dhuratë kryepeshkopit Janullatos, duke dhënë në shtetësinë shqiptare që nuk e kishte marrë për 25 vitesh, duke qenë se të paktën 5 president për arsye të tyre nuk e kanë dhënë shtetësinë shqiptare. Cilat sipas jush janë argumentet e presidentit i cili vlerësoi ndryshe nga paraardhësit e tij në këtë çështje? Në radhë të parë vendosi një standard shumë të lartë të sjelljes së presidentit si institucion i cili është institucioni absolutisht mbi palët dhe institucioni i njeriu i cili përfaqëson unitetin kombëtar. Ky institucion presidentit ka nevojë vetëm për sjellje të tilla. Sjellje të tjera janë sjellje që vetëm reflektojnë humoret e ditës, takticizmat politike të ditës dhe hallet e ditës. Presidenca nuk duhet bjerë në këto nivel. Dhe presidenca Meta në këtë rast është ngritur në një standard shumë të lartë, i cili bën mirë jo vetëm standardit sjelljes atij institucioni, por standardit sjelljes politiko-shoqërore në Shqipëri. Për çfarë arsye? Rasti i fort lumturisë të tij Janullatos ishte rasti shëmbullor i një kishe e cila ishte në kufit e një shpërbërje të plot për arsye të presionit të jashtëzakonshëm të sistemit komunist,
Pra uri ngritë dhe është një kishë që funksionon në mënyrë të shkëlqyer. Ashtu si kurse kishë katolike, si besim musliman. Pra, përvajsusja e dytë me e madhe në Shqipëri e besimtarëve shqiptarë, u reorganizua si institucion falë, dukshëm e mënyrë të detërpërtet punës së fortë lumturisë të Anastasia Enollatosit. Nuk mund të evitohet absolutisht roli i tij personal për këtë çështje. E para. E dytë punës, në shumë momente të trazuara të Shqipërisë, nuk ka pasur asnjëherë të vetëm një çedim të vetëm nga Janullatosi për të mbajtur një qëndrim që ekstremizon çështjen, që nuk i shërben paqes apo nuk i shërben bashkëtetës fetare. Po cilësohet ai pasere si antishqiptar, nuk qëndrojnë të pretendime sipas jush. Nuk merren fare me pretendimet politike ditës tua, ka një pretendime politike. Janë më shumë të publikut sesa të politikës. Ka qenë budallëqje pafund sepse veprimtaria e këtij njeriu të nderuar dhe këtij kleriku të shkëlqyer për mendimin tim është në sytë e publikut. Nuk kam mund në mend të merr me intriga edhe me hamendje. Asnjëherë veprimtaria e kishës ortodokse në Shqipëri tashmë në kufit me fundamentet autoqefalisë së saj, pasi edhe deklarata më e fundit e zotit Janullatos ishte një deklaratë e jashtëzakonshme për mua, ku konfirmoi që pasardhësi i tij do të jetë shqiptar, pra një kishë e formuar, e themeluar mirë, e fuqishme, merret përfundimisht në duart e shqiptarëve, ndonse këshilli sinodik i tyre, do institucion më i rëndësishëm nga 10 pjesëmarrës 8 janë shqiptar. Pra, formësimi, rritja e saj dhe njëkohësisht mbasja e saj një fytyrë absolutisht shqiptare, është një punë tjetër shumë e mirë që zoti Janullatos ka bërë. Dhe qëndrimi për këtë çështje ishte vënia në vend e të vërtetave ashtu siç janë dhe largimi nga ato që janë mekanizmi dhe pazari politik i ditës, i cili shtyn zgjidhjen e çështjeve dhe krijon edhe armiqësira të panevojshme dhe ndasit panevojshme dhe nuk i shërben asaj krye vlere për cilën jo rastësisht Papa Francesku bëri vizitën e parë të tij si pap në një vend të huaj në Shqipëri, që është bashkëtesa fetare. Dhe në të gjitha rastet vetë fort lumturia e tij Janullatosi ka qenë një promovues, një mbështetës i kësaj bashkëtesë fetare në kuptimin më të mirë të saj dhe në asnjë rast vetëm nuk i ka shërbyer të kundërt të saj. Dhe ç'i bëri presidenti në këtë rast? Këtë tërësi vlerash, qofshin kombëtare, karakteri klerikal, po edhe karakteri njerëzor, i formsoi në një akt i cili është simbolik dhe demonstron raportin që ky vend ku ky njeri shërbeu për një kohë shumë të gjatë është një raport i cili prihet nga mendjehapja dhe jo nga obskurantizmi. Zoti Vasili, gjatë muajit dhjetor, LSI ka bërë politikën qendrore një opozitë shumë fort. Por ndërkohë, gjatë muajit dhjetor, kur disa bashki miratuan projekt buxhetet, disa këshilltarë të LSI, si referojmë këtu Durrësit dhe Tiranës të paktën, kanë votuar pro majorancë, le të themi, duke bërë të mundur kalimin e buxheteve. Çfarë mendot me këshilltarët tuaj? Da keni një mesazh për to? Të jeni qetë, vendimi politik ka qenë shumë i qartë. Mos mbështetë këtyre buxheteve për arsye të strukturës së tyre, e cila nuk ka qenë reflektime në favor qytetarëve. Ka pasur viktima të trafikut të drogës. U kanë qenë dhe këta këshillat që nuk janë më këshilltarë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Kjo është shumë e qartë. Viktima të trafikut të drogës ka pasur edhe qeveritare të tjerë, jo të LSI-s, po dhe të partive të tjera. Ka pasur edhe deputet, ju e dini fare mirë që Bedi Rama shpresonte të kalonte reformën e drejtësisë duke akaparuar, duke bler deputet. Praktikisht, prandaj ne luftojmë fort për drogën, paratë e krimit, e më thethar se paratë e krimit dhe drogës mund të bledhin në këshilltarë, në këshilltarë të vockël aty këtu, pavarësisht se kjo është një pastaj burimi, një gëzimi provincial pafund të kryetarëve përkatës të bashkive në Durrës e në Tiranë, të cilët me thënë drejtë kam thënë prap nuk dalin dot nga i dimensioni i pamundur për të bërë qytetar të qyteteve ku drejtojnë. Pra, vazhdojnë të mbeten ashtu të largët, të pa integruar do të njëtën qyteteve dhe bjen vetëm atë pazarlëkun e shumtuar të bëqës me kanabis për pijen të bjen kërë qytet. Pra, ka një qëndrim shumë qartë të prerë, ne nuk i mbështesim mënyrë absolute këto lloj nismash buxhetore, sikurse nuk kemi mbështetur edhe buxhetin e qeverisë qendrore, jo për kapriç opozitar, por kanë qenë buxhete abuzive, mënyrë absolute abuzive. Ka qenë buxhete që nuk i ndihmojnë qytetarët. Tani
blen X-in apo Y-in, nuk është besoj një ditë e lumtur, as për atë që ushite u bledh u kthye, është një invitim trafiku, as për këtë trafikantin, cili do qoftë ky trafikant Tiranë, trafikant Durrës. Zoti Vasili, ju faleminderit. Ndërruar teleshikues, ishim me kryetarin e grupit parlamentar të Lëvizjes Socialiste për Integrim, Petrit Vasili.